Bashkia po gradec vjen me investimet e infrastrukturës rrugore ku vetëm pak ditë më parë ka përfunduar investimi tek bloku I pallateve pranë shkolles nënvjeçare Kol Koci. Aty ku nxënësit por edhe banorët e kësaj lagje nuk do mund të përballen më me vështërsinë e pluhurit në verë dhe baltës në dimër. Rekonstruksioni përfshi ushtrimin me pllaka si dhe vendosjen e ndriçimit. Puna do të vijojë edhe në bllokun e rrugës së rinia në lagjen 2, aty ku ende ka lagje të cilat nuk kanë marrë investimin, të cilët është dashur të ndërhyjet kohë më parë. Por ende ka lagje të cilat janë premtuar se do të bëhen dhe ende nuk ka një zgjidhje. Dhe kjo është lagja tek rruga Ganiomçani konkretisht, rruga e cila të çon drejt kopshtit Olga Gërxhalli, aty ku jo vetëm është problem për lëvizjen e automjeteve, por edhe vështirësi për fëmijët të cilët shkojnë pranë këtij kopshti. Edhe pa kohë na ndajnë për sezonin e ri të çeljes së kopshteve dhe shkollave, por në këtë lagje vijon ende mungesa e infrastrukturës, edhe pse televizioni sot shtat e ka sjellë dhe risjell shumë herë për të pasur në vëmendje nga pushteti vendor.